Hadi Sıdık. Sıdık. Test değil. Test. Masar Migro. Mişi. Test değil. Test. Miro, Miro. Masa nerede? Hadi Barış. Trupimo po mëtrilet
υποτούμενο. Μπράβο. Gjyshi, Ramadani, pasu dhe Gjyshja, Fatmushi, përshëndetje special për më motër tonë jo të këna qeqin, e dhe mos i kemë shumën e shalakzime. Vishja prej rojes, thëve të do njeta prej qishes, thëve të Vishnja prej rajes, thave thonë Do njeta prej qishes, pon do veto Qo je voj do njet, shabin me lote Pse s'ka kush ja boni zmetin fat Të mushi që shëso Qa je moj do njet Qa minë me gote Se s'ka kush ja poni smeti që shës Fatushi to Ta da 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 Tër, hajde! Hajde sotë për një për tash më pak! Kaj do njëte
bene me të arthuj, ku je po bëjeme. Me dori për shumë për vajzëve të njëtën, juro martesën, i dishëron të rashikime në jetën, sa të gjakohë për shumë e rishë langzime. Jeti rëbëmen maj mote, pashtu beslimi doja dhe e beslim për një pjeshën e vetë. Jero Matesi të shëllon të rashikim në jetë, sa të gjakovën pashtu të dhe shumërë i shalanzime. Fuj babes me në tonë, më i do njëte. Fuj baba jem, a ka kush me tonit. Gjithashtu të pasikësim me familje, me djemë, me shoqe, vëllonë, sadri, shpecia për pasi mentor, pashtu për zërën e shpis, Shkurtës, ju për hej, Matjesën e Vajzës, pashtu të dhe lartë për Parimi, Valentini, pashtu të gjysha mire, shpecia për dunjetën, jërë Matjesën për shikim e shumë. Bravo, nësa bravo. Pashtu dhe Vigja Sadri, me bashkër të vezojen, me djemë, specia për mentorin, për Shkurtën, jo për hej, për cilë dhe vajzës, do njëtë të dishojës të të njëtë, mos t'ike me shumë. Po vjekje që do njëtë, i me t'kënu Sadri Shakova, ku po të mehte, kur të anona, kur shima në i smet. Pashtu, Albert Podujeva, me familje, me vlasnin, specia mentorin, pashtu dhe shkullës të përhej për qëllë dhe mojzës, sa të gjakohë me shumën rishë o vaksine. Gjithashtu dhe tjesë janë Gajtaria, Meria, me bashkotin Amushin, pashtu me djallin Amnorin, për shëndesi special për do njëtën, jërë martesën, jëtë shërë të rashikim njëtë, mos ikim e shëmërë i shalangësime, pashtu, pashtu dhe tjesja oz me familje vetë, për do njëtën, mos ikim e shëmërë i shalangësime. Po do të në në shkurte, ah, qika jetë, ah, ka kush një nësë, si kur do njëtë a kushi, bono i smete, kush e këshyrë none, kofe kush jashete. Kur t'jenë una baba, kur t'jenë të shpia, ma dipi dhe njete, me jashiti një kofe, a shika vetë. Në shko në të ajde dhe. Pashtu të daja Recetje ma në familje, jë bu përhej me të noshës, pashtu të së e shpis Martesin e Vajzës, pashtu të babqyshit Ramadanit, Ramadanoshës, jë rrujnë për cilën i peshës. E, dhe muzikin me shumën i shalanzime, Taj Berisha, Pazhanaku, për lanë të mentorin, për të zahu tem, për gjithë familje Nushaj, jë përhej për cilë dhe vajzës muzikin me shumën i shalanzime, Hamdi Nushaj.